Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Prej dhikreve të mëngjesit që besimtari është mirë të rinë gati rregullisht dhikri të mëngjesit dhe të mbrëmjes. Dhikri i mëngjesit është dhikri që bëhet pas namazit të sabahut deri në lindjen e diellit, undët edhe më vonë. Dhikri i mbrëmjes fillon mas namazit të qindis dhe namazin e akşamit mundet edhe më vonë. Janë lutje, fjalë të cilat ka përdorur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me të cilat e ka filluar ditën. Mesin e tyre është edhe istighfari. Ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që në mëngjes dhe mbrëmje nga 100 herë të bëjmë istighfar. Të themi astaghfirullah. Kërkoj falje për teje, o Allah. Kur ndalesh me mendu cili është mesazhi, pse duhet me fillu ditën me kërkim falje për Allahut Madhërisht. Sepse njeriu është i dobët edhe mendimet e tija, fjalët e tija, veprimet e tija shpeshherë dalin nga kontrolla. Edhe kanë mangësi në adhurimin e Allahut dhe falëndrimin e tij dhe bëjmë veprime të mangëta. Edhe andaj na fillojmë ditën me istighfar. Subhanallah, duke ecë në këtë mal të vogël të Gazibabës, ku ndëgjojmë këta zoq e bilbila, kanarina, e harabela, që secili këndon me melodinë e vet. Nga mushët me zemra me iman edhe me dashurinë ndaj Allahut dhul xhelal dhe i kuptojmë mirësitë e shumta që Allahu me të na gëzon dhe mangësinë tonë në adhurim të tij, falëndrimin e tij dhe në kërkim falje për mëkatet dhe gabimet tona. Andaj vëllezër të dashur, besimtar të nderuar, gjithë ju që ndjeshni këtë video, bëni shprehi istighfarin në mëngjesën mbrëmje, ditën dhe natën, vazhdimisht thuni astaghfirullah wa atubu ilej. Kërkoj falje për te, o Allah, dhe pendohem tek te. Se istighfari të shlyn mëkatet e kalume, të regjistrohesh shpërblim të Allahu dhul xhelal, dhe të ndihmon dhe të motivon me vazhdu me vepra të mira dhe me ishtu ato. Qofshim të këtil. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.